krejt këshyri mu bo shefa, krejt këshyri me kon unë jëmë, unë e demek, te e vesh krye punën, se nëse se krynë, ty e krynë një tjetër. A ka qenë kjo arsia pse ke je bo vetë së lesë? Definitivisht. Definitivisht nuk... Nuk jëmë koni knoqen. Sot në punën tenë që e kun kryoni, nuk jëmë koni knoqen, thjesht, me pagesën. Sot një shok ma bune... Me pagesën s'ke qeni... Me pagesën koni knoqen. Një pytje, një shok që ma bune, se përëm dhe prej të dhe. Po, po. Ka që ka do me bo, Robert, dhe te kur del në këndim.